Këshiltari presidentit Amerikan Donald Trump për sigurin komtare Michael Flynn dhe dorheqen pas publikimi të informacioneve se a nuk u kishte thënë të vërtetën zyurtarve të administratës për kontaktet me ambasadorin rus në Shëba. Flynn kishte biseduar me Sergej Kisliak për qështjen e sankcioneve ndaj rusis për para se Trump të mërë të dëtyrën. Mediat kishtë raportuar më herët se Departamenti Drejtsis e kishte e paralajmruar shtëpine bardë për kontaktet e këshiltarit. Flynn një nga mbështetit kryesor të Trump gjat fushatës elektorale Filimisht u tha zyrtarve të shtëpisë e bardhë se me ambasadorin rusë nuk ishte diskutuar për sankcionet, por më pas, deklaroi se nuk i kujtohej nëse kishte folur për këtë qështje. Rjedimisht pati mos përputhje me sasaj që deklaroi zyrtarisht shtëpia e bardhë dhe asaj që ka ndodhi realisht. Zëdhën si i Kremlini, Dmitri Peskov, deklaroi se Rusia nuk do të bëj komente për dorheqen e flin pasi kjo është qështje e brendq me Amerikanve e administratës Trump që nuk ka lidhje me të. Dërsa politikanë rusë që kanë reaguar dhe rritani, kanë dalë në mbrojtje të flinë. Ligjvën si Aleksej Pushkov shkroj në Twitter se ndajti ishte bërë një fushat agresive dhe se Trump do tjetë që njësra e radhës.